Përshëndetje shok, unë jam Agoni dhe sot vë mësoj si të marrim Paypal, credit card e tjera. Pri servera rota, hapi pa shkruajm www.vps jo hd vps.tk, klikojmë. Marrim linkin e reklamës këtu, copy link. Link reklama një, e marrim e vendosim aty. Linkin e dytë, copy link. Edhe këtu, edhe him merr diçka. Ku di se çka ka, veç dhe, dhe provojmë. Ka PayPal free. Ndoshta se ka marrë askush, po dhe provoj. E regjistrojmë, u regjistrua. Që e PayPali. Paypal.com Edhe një, një, dy, tre, si koka. Login. Edhe një, një, dy, tre. Hini, ta shohim a ka bonkë diçka tjetër. A u bonkën e kam bloki. Ka një bonk, dy bonka, një, një credit card. Që si e morëm free. Veç merri link, kliko dhe merr çfarë dush. Që. Reklamat janë këtu. X. Që. Credit card ke. Ta shohim është e re, ja ka ble, ja kanë ble shumë njerëz. Ja, ja. PKGB, KGB, pipni, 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 eBay, as bas çka kjo? Se di as vet. Është pa lidhje. Logut. Faleminderit, është një website shumë i mirë. hdvps.tk Kalofshi mirë, ju përshëndes. Mos harroni të bëni like, subscribe, like, çka doni tjetër, veç merrni servera, unë do qes edhe shumë tjera do qes, se ky website është i imi, do qes rota shumë shpejt, tash në ora 9 kam me qit një rot, 85 pik, nuk e di si si, ka edhe shumë rota tjerë që kam me qit, veç ju klikoni reklamat. Nëse kli, nëse, mos klikoni një herë, mos klikoni shumë herë në ditë, një herë në ditë, edhe unë do qes shumë sende tjera. Ku do qes diçka tjetër send, do e boj këtu do e shkruaj në Alpha Hosting, kam qitur kësi, kam qitur asi, klikoni reklamën, merrni, edhe s'ka problem. Ajt ju përshëndes, natën e mirë.